Elon Musk, njeriu më i pasur në botë i cili tashmë është në qendër të fushatës zgjedhore të Donald Trump, ka qenë në kontakt të rregullt me Vladimir Putinin për 2 vitet e fundit. Sipas një raporti në SBA, Wall Street Journal, duke cituar disa inposte dhe ish zyrtar amerikan, evropian dhe rus, raportoi se bisedat midis dy burrave varionin nga ato personale në geopolitike dhe përfshinin një kërkesë nga lideri rus për të mos aktivizuar satelitin e tij Starlink për shërbimin e internetit mbi Taiwanin si një favor për liderin kinez dhe aleatin e Putinit. Xi Jinping. Implikimet e një kanali sekret komunikimi midis Musk dhe Putin janë të mëdha për sigurinë perëndimore. Magnati i Teslas është një lojtar kyç në programin hapësinor amerikan dhe ka një leje sigurie të nivelit të lartë. Kompania e tij SpaceX lëshon satelit të sigurisë kombëtare të SBA-s. Sistemi i tij komunikimit satelitor Starlink është kritik për luftën në Ukrainë dhe ai drejton një nga platformat më të mëdha dhe më me ndikim të mediave sociale në botë, X, e cila ka ofruar një mjet për fushatat ruse të dezinformimit. Për më tepër, nëse Trump zgjidhet më 5 nëntor, Musk mund të luajë një rol të rëndësishëm në një administratë të re amerikane. Ai ka derdhur paratë e tij në fushat dhe ka bërë paraqitje të shumta personale në mitinge. Trump ka sugjeruar se Musk mund të drejtoj një komision qeveritar për efikasitetin nëse fiton. Kjo është një histori për kapjen e oligarkëve të SBA-s, tha Fiona Hill, e cila është drejtoreshe lartë për çështjet evropiane dhe ruse në shtëpinë e bardhë të Trump. Ajo e krahasoi situatën në SBA tani me kulmin e oligarkëve në Rusi pas rënjes së Bashkimit Sovjetik. Nëse njerëz si Musk rizgjedhin Trumpin, ata do të presin të gjitha llojet e dhuratave në favor të tyre, tha Hill, i cili është një antar i lartë në Institutin Brookings, kancelari i Universitetit Durham dhe një këshilltar i mbrojtjes në qeveri. Ajo shtoi, ai është në një pozicion për të komanduar kontratat qeveritare, potencialisht me një pozicion qeveritar dhe ka shumë ushtri në mbar botën që varen nga sistemet e tij. Në fillim të këtij muaji, gazetari Bob Woodard raportoi në librin e tij të ri se vet Trump ka pasur deri në 7 telefonata private me Putinin që nga largimi i detyrës. Trump ka thënë se nuk do ta komentojë raportimin, por nëse do të ishte se ai ka folur me Putinin, do të kishte qenë një gjë e zgjuar. Raporti i Wall Street Journal tha se shtrirja e kontakteve të Musk me Putinin ishte një sekret i mbajtur ngushtë dhe madje disa zyrtarë në shtëpinë e bardhë thanë se Biden nuk kishte qenë në djenitë të tyre. Musk nuk kishte komentuar raportin deri të premten pasdite, zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov pretendoi se i vetmi komunikim që Kremlini kishte pasur me Musk ishte mbi një telefonat të vetme në të cilën ai dhe Putin i diskutuan hapësirën si dhe teknologjitë aktuale dhe të ardhmen. Peskov këmbgulli se as Putin dhe as zyrtarë të tjerë të Kremlinit nuk po zhvillonin biseda të rregullta me Musk. Megjithatë, raporti i Journal tha se bisedat me zyrtarët e lartë rusë u zhvilluan që nga viti 2022 deri në këtë vit dhe përfshinin Sergei Kirienko, zëvendës shefin e parë të kabinetit të Putinit. Kirienko u akuzua nga Departamenti i Drejtësisë si SBA-s muajin e kaluar për krijimin e 30 domenëve të internetit, disa në X, për të përhapur dezinformimin rus që synonte të kryente mbështetjen për Ukrainën dhe të ndikonte në zgjedhjet presidenciale në SBA. Në tetor 2022, Musk postoi në X një plan paqeje Ukrainë-Rusi që pasironte kryesisht pozicionet e Moskës. Ian Bremmer, një shkencëtar politik që drejton firmën amerikane të konsulencës Euroasia Group, tha se Musk i kishte thënë atij se kishte folur drejt për drejt me Putinin dhe zyrtarët e Kremlinit për Ukrainën. Musk mohoi pretendimin e Bremmer, por Hill, i cili mori pjesë në të njëjtën konferencë elitare në Aspen, Colorado, si Musk, një muaj më parë, tha se ishte e vërtetë.